Përshëndetje të gjithë ju që po ndiqni ekranin e Top Channel këtë pasdite. Mirë se vini në emisionin Për Shëndetin, dedikuar totalisht shëndetit Hipokrati. Edhe këtë shtun do të kemi këto tre tema: kanceri i qafës së mitrës, obeziteti dhe si pjesë tre do shkojmë në klinikën Lavender për t'u njohur me ofertat. Qëndroni me ne. Kanceri i qafës së mitrës është një sëmundje që merr shumë jetë grash. Nëse do të bëhet një check-up rutin, ndoshta edhe mund të evitohet. Pikërisht për këtë sëmundje ne do të flasim sot. Është një sëmundje shumë e rrezikshme, kanceri i qafës së mitrës, shkaktarët që e sjellin, trajtimi i saj. E ftuar në studio doktoresha ginekologe, mjaftë mirë njohur Eda Bylykbashi, mirë se na erdhe doktoresh. Faleminderit që kemi në studio. Çfarë është kanceri i qafës së mitrës? Atëre, kanceri i qafës së mitrës, do të thonë që nga emri kancer dhe qafë e mitrës vendosja ku normalisht është, është zhvillimi i qelizave atipike kanceroze në qafën e mitrës, por që normalisht, përpara se të arrijmë deri te kanceri i qafës së mitrës, duhet të themi që janë shumë faza të kalimit të qelizave dhe të atipizmit të tyre derisa të bëjnë qeliza kanceroze. Më lejo të them disa statistika të shpejta të OBSH-s për pjesën e kancerit të qafës së mitrës. Mbi 66,000 pacientë në botë janë të sëmurë nga kanceri i qafës së mitrës dhe gjysma e tyre vdesin. Në Shqipëri janë diku te 110 raste të reja në vit dhe fatkeqësisht gjysma e tyre humbasin jetën. E njëta gjë diku te 3200 rastet në Angli dhe 2400 rastet në Itali dhe incidenca e humbjes së jetës shkon tek 50%. Kjo do të thonë që njeriu mund të jetojë në çdo vend të botës, por nëse nuk është i kujdesshëm për shëndetin e vet, kanceri ta merr një lloj jetën gjithandej. Dhe ky është indikacion që unë do të them pacienteve që të jenë të kujdesshme për të bërë kontrollet e qafës së mitrës, duke filluar me një pap test të thjeshtë. Pra, këtu duhet fillojmë me një pap test. Me një pap test të thjeshtë. Njëherë në vit. Atëre, do të listoj paraprakisht kush janë shkaktarët që na indikojnë ndryshimet e qelizave në qafën e mitrës, që pastaj të nxjerrim se sa herë ne kemi nevojë të bëjmë kontrollin. Sepse statistikisht thuhet që pas moshës 21 vjeçare, pacienti një herë në 2-3 vjet mund të bëjë pap testin. Por ka edhe këtë por nga mbrapa, që vendoset nga mjeku ginekolog që di gjithë historinë familjare, gjithë historinë e jetës së pacientes, gjithë problematikat që ka pasur, të vendosë sa shpesh do bëhet pap testi. Atëherë në faktorët që normalisht indikojnë kancerin e qafës së mitrës, numri 1 e mban human papillon virus, që pacientët e thonë gjithandej HPV-ja. Dhe fatmirësisht në Shqipëri kanë filluar të marrin informacione dhe të interesohem për ta debistuar dhe për të kuptuar çfarë probleme është do të japin. Pra shkaku kryesor është HPV-ja, që të gjithë e njohin. Që të gjithë e njohin. Dinë vetëm që është një virus. Atëre, po si merret? HPV-ja është një virus. Është virus i cili ndahet në dy grupe, në viruset high risk dhe low risk. Dhe normalisht 40 për, domethënë janë mbi 100 HPV dhe vetëm 40 prej tyre kanë tagrin që normalisht të ndryshojnë qelizat e qafës mitrës dhe të japin probleme. Besoj deri vonë që HPV-ja transmetohet vetëm seksualisht. Ndërkaq, tani mendohet që kalohet edhe skin to skin, pra lëkur me lëkur, edhe nga peshqirët dhe nga pishinat dhe nga zhezlonjet dhe nga rrobat e ndruara brenda për brenda me njëra tjetrën. Dhe duhet të themi një gjë gert që 80% e femrave një herë të paktën në jetën e tyre arrin të kontaminohen nga HPV-ja. Dhe vetëm 20% e këtij 80% e hospiton dhe bën shoqen e vet në thonjza dhe ndërkaq ne presim probleme. Pra problematikat fillojnë te ky 20% që e hospiton. Sepse HPV-ja ka një gjë që mund të kontaminohesh dhe tek meshkujt për një periudhë 9 mujore mund të eliminohet, kurse te femrat për një periudhë 2 vjeçare mund të vetë eliminohet me autoimunitet. Pra pacienti nuk e di fare që e ka, thjesht e kalon tangent, është si puna e një gripi të zakonshëm që e kalon në këmbë se merr vesh të komplikacione. Por tek femrat eliminohet pas 2 vitesh, tek meshkujt më shpejt, 9 muaj. Ama ke këto që i qëndron në trup dhe nuk eliminohet. Kuna çon pastaj? Atëre, topikën e vet, HPV-ja e ka tek qelizat e qafës së mitrës. Dhe un kam shumë qejf t'ua them pacientëve, them, siç ishte Covidi që kishte qejf qelizat e pulmonit dhe t'i shkatëronte, të njëjtën gjë bën, sepse viruset këtë kanë, shkatërrojnë ADN-n RNA-n qelizore. Dhe topikën e vet e ka tek qelizat e qafës së mitrës, që normalisht mund të fillojë me një atipizëm të thjeshtë, dhe ndërkaq me kalimin e viteve ato fillojnë agravohen derisa kthehen në qeliza kanceroze. Për parantezë,
Favori i kancerit të qafës së mitrës është që të lëko që të debistohesh dhe të kontrollohesh, sepse nga momenti që kemi qeliza atipike nga prezenca e HPV-s, apo për shkaktar të tjerë, deri në momenti që bëhet kancer, kemi kohë deri në 10-15 vjet. Dhe është shumë keq dhe shumë gjunaf që ti të kesh posibilitet 10 vjet jetës tënde dhe mos t'i kushtosh një ditë të bësh një kontroll ginekologjik për të kuptuar kemi apo nuk kemi probleme. HPV-ja është nga shkaktarët kryesor, tham, dhe sigurisht që këtu i mshohet fort te pjesa e debistimit dhe fatmirësisht ka filluar të bëhet vaksina e HPV-s. Vendet e Evropës kanë vite që e bëjnë. Mbaj mend besën time këtu, ajo është 26 vjeç, tani ka qenë 12 vjeç, pra këtu e 14 vite të shkuara në Itali e ka bër atë vaksinën e HPV-s, ndërkaq në Shqipëri ka filluar këtë vit. Ka filluar dhe është një moment dhe që neve moment të japim një jo një alarm, po të ngrem një problematik këtu, sot është problematika, por që ka dhe një zgjidhje. Pra si neve mund të sensibilizojmë të gjithë audiencën tonë, të gjitha që mamat, gocat që kanë mbi 11-12 vjeçe, të paraqiten pranë konsultoreve, te libri vaksinave normalisht është shtuar edhe bërja e vaksinës së HPV-s. Dhe momenti që ke posibilitetin për ta bërë është shumë gjunaf që ti ta lësh, ta neglizhosh, sepse ti do shpëtosh jetën e gocës tënde nga kanceri i qafës së mitrës. Pra, po flasim për pjesën e HPV-s në veprimin që ka te kanceri i qafës së mitrës. Ndërkaq, seksualiteti normalisht është divers. Dhe momenti që kemi problem, momenti që kemi aplikimin e seksit oral, kemi posibilitetin edhe të kancerit nazofaringeal. Momenti që kemi seksin anal, kemi probleme të kancerit anal. Edhe meshkët mund të bëjnë kancer të penisit nga HPV-ja. Pra ne po flasim për kancerin e qafës së mitrës, meqense kemi topikën sot, ndërkaq HPV-ja nuk është se ka vetëm qafën e mitrës dhe lë gjërat e tjera pa kapur. Pra infektohen dhe femrat dhe meshkujt. Dhe Evropa po bën gati tani platforma për të bërë vaksinat e të meshkujt adoleshent. Pra nga pjesa që bënin femrat adoleshente, pra nga mosha 15 vjeç, vetëm femrat tani kanë filluar të bëjnë vaksinat edhe meshkujt. Dhe kjo është gjë shumë e rëndësishme, se të paktën eliminojmë një faktor riskant për ekspozues për të pasur patologji të qafës mitrës. Por duhet të theksoj që nuk është vetëm HPV-ja shkaktari primar, është një ndër faktorët riskant që normalisht e shtyn më përpara situatën. Duhet të them pacienteve që prezenca e HPV-s është gjetur në pjesën më të madhe të pacienteve me kancer të qafës mitrës, por ne duhet të themi që nuk ka shenjë barazimi midis një pacienti që ka HPV dhe që pacientit që bën kancer. Sepse në mentalitetin e popullatës që kemi pacient, shohim që sapo marrin vesh që del HPV-ja pozitiv, i ka paniku, fillojnë të qajnë, thonë do bëj kancer, do vdes, pra nuk shkon paralelisht prezenca e HPV-s me kancerin e qafës mitrës. Pra, e rrit riskun, por jo domosdoshmërisht kemi shenjën e barazimit. Po cilat janë ato raste kur ti nuk e ke nga HPV-ja këtë kancer mitra? Atëre, tek faktorët të cilët janë stimulues përveç HPV-s, për kancer qafës mitrës kemi fillimin e jetës seksuale shumë shpejt. Multipartneriteti, që normalisht prezenca pacientët që kanë pasur klamidia dhe janë trajtuar, ka studime të fundit që besojnë që ka rizikun shumë të madh për të bërë kancer të qafës së mitrës. Klamidia është një sëmundje seksualisht transmetueshme, për ata që nuk e dinë. Ndërkaq, shumë lindje, shumë nënat që lindin shumë fëmijë janë më të prirura për të bërë kancer të qafës së mitrës. Gjithashtu edhe infeksionet rekurente vaginale, pra infeksionet në vazhdim të vaginës, të cilat normalisht nuk janë të trajtuara, janë të neglizhuara, sigurisht rrisin incidencën për të pasur patologji të qafës mitrës. Pra janë 5 shkaqet, pak a shumë. Po listuan ato kryesoret. Mjafton një pap test për ta parandaluar? Pap testi shpëton jetë, ne kemi thënë dhe normalisht vazhdojmë të mëshojmë fort. Një pap test, që është një procedurë shumë e thjeshtë, e padhimshme, që normalisht bëhet me njërë pas ciklit menstrual, që kërkon kriterë të vetë, thjesht 2 ditë pa kryer marrëdhënie, ti je e pasur nga sekrecionet vaginale dhe mos thjesht me hemoragji, dhe i bie, meren materiale nga qafa e mitrës, nga pjesa e brëndshme dhe jashtme. Pra duhet të kemi parasysh, qafa e mitrës ka 2 element, ka pjesën e brëndshme, pra në qofë se dora ime është qafa e mitrës, kjo është pjesa e jashtme dhe kanali brenda është pjesa e brendshme. Dhe ne marrim me material dhe nga pjesa e brendshme dhe nga pjesa e jashtme, sepse normalisht të dyja llojet e qelizave që popullojnë
qafën e mitrës gjenerojnë kancere të typeve të ndryshme. Pjesa e jashtme ka kancerin skuamos, pjesa e brendshme ka adenokarcinomën. Dhe sigurisht trajtimi është divers dhe ecja është e ndryshme. Por duhet të theksoj edhe një herë që nga momenti që ti ke një pap test me anomali të qelizave, pra qeliza atipike, deri në kancer të qafës së mitrës, kemi kohë fizike mjaftueshëm që neve të bëjmë çfarë neve kemi nevojë. Çfarë bëhet? Atëherë, nëse kemi probleme të përgjigjes së parë të pap testit, ne sigurisht rekomandojmë bërjen e kolposkopisë. Pra çfarë është pap testi e thamë, pra marrjen e qelizave, i hapim në një lamë dhe normalisht i shikojmë. Kurse kolposkopia është parmja me një sistem optik, si me thënë mikroskop, që zmadhon 80 deri në 100 herë qafën e mitrës, atë qafën e mitrës që është e vogël sa një 5 lekësh, e zmadhon dhe e bën sa një pjatë të madhe në aspektin figurativ. Dhe na tregon në nivel epitelial çfarë ndryshime shkemi, sepse në qoftë se ne shohim ndryshime qelizore në pap test, ne duam të evidentojmë prezenca e këtyre qelizave atipike është në numër shumë të madh që kanë dhënë ndryshime dhe në epitel apo jo. Dhe në qoftë se ne kemi ndryshime epiteliale, sigurisht që rekomandohet marrja e biopsisë për të përcaktuar nivelin e prekjes së qafës së mitrës. Dhe këtu fillon pastaj kalvari pas përgjigjes së biopsisë, kemi diagnoza të ndryshme që janë displazim të gradës së lehtë, të gradës së mesme, kalojmë te kanceri, do të thotë karcinoma in situ që thjesht është prekja e qelizave nga kanceri po e pa përhapur, dhe pastaj që janë stadifikimet e kancerit të qafës mitrës që shikojnë në varësi dhe të ekzaminimeve të tjera bashkëshoqëruese. Pra, nuk duhet të alarmohemi nëse në një pap test shikohet diçka atipike, diçka jo normale, sepse thonë, ka stade të tjera. Gjithja e një gjëje atipike, thjesht na vendos në gjendje alerti dhe ka zgjidhje pa fund. Sepse normalisht momenti që ne shohim ato qeliza atipike dhe është thjesht në nivel të pjesës sipërfaqësore të qafës mitrës, ato ose mund të digjen, pra ose bëhet via termokoagulacioni, ose bëhet krioterapia, ose mund të ftohen me ngrije minus 90 gradë, pra me të njëjtin mekanizëm qeliza vdes, edhe në temperaturë shumë të lartë, dhe në temperaturë me minus. Në qoftë se qelizat janë në shtres pak më të thellë qelizore, pra kanë kapur epitel pak më të trash, atëherë ne mund të bëjmë lipin. Heqen e asaj zonës sipërfaqësore, ku normalisht kemi qelizat atipike. Dhe unë na shpjegoj gjithmonë pacienteve, e di si është qafa e mitrës kur ne manipulojmë, si puna e një molle që ka një vrag dhe ne nuk flakim mollën, por ne marrim majën e thikës, heqim atë zonën problematike dhe vazhdojmë me ham. Të njëjtën gjë kemi edhe me qafën e mitrës, pra ne heqim zonën problematike dhe pacienti vazhdon jetën seksuale normale, riprodhimi normal, jetë normale dhe posibilitetet për të patur probleme sigurisht janë si çdo pacient tjetër që e fillon situatën nga e para. Bukur, doktoreshë, pra nëse kapet herët ka një zgjidhje. Absolutisht po. Ndalemi pak tek pjesa më e rëndësishme, sa shpesh duhet i bëjmë këto pap testet për ta diagnostikuar neve një kancer të mitrës. Prandaj listova shkaktarët që japin probleme të qafës së mitrës për të kuptuar se sa shpesh neve do ta bëjmë. Pra, strategjikisht rekomandohet një pap test një herë në 2-3 vjet. Dhe në qoftë të se është e bashkëshoqëruar dhe me HPV-n prezente, pra me HPV-n e bërë si analizë, por që është negative, mund të qohet deri në 5 vjet. Por kemi elemente të tjerë kolateral. Klamidia apo STD. Arova të them që parë dhe të sëmurët me HIV-AIDS ka rrezikun shumë të madh për të bërë kancer, sepse forcat imune janë zero dhe sigurisht ja ospitojnë dhe bën patologji. Gratë me shumë fëmijë, multipartneriteti, infeksionet banale të pamjekuara dhe normalisht historitë familjare, sepse nëse ti ke një histori familjare me nënën, me gjyshen, me hallat, me tezet që kanë probleme të kancerit të mitrës, riprodhues, sigurisht që ti ke nevojë që ti jesh në nënvëshkim. Dhe kjo është arsyeja që në çdo pacient vendoset personalisht koha e ritakimit për të bërë takimin tjetër. Ka probleme të trashëgimisë, sigurisht të pa diskutueshme që do bëhet çdo vit. Ka probleme të HPV-s, do bëhet kontrolli sepse duam të shikojmë se çfarë ndodh. Sepse nuk mund të themi që un guxoj të lë ty 3 vjet pa të kontrolluar, nëse ti ke infeksione të përsëritura, ke multipartneritet, ke STD, ke HPV, do të them X sepse protokolli ka për 3 vjet. Pra, secili në vetvete ka protokollin e vet. Qartë, qartë. Kam dëgjuar që dhe meshkujt trans mund të bëhen mund të zhvillojnë një sëmundje të tillë, si është e mundur? Po sepse normalisht ne thamë që topikën e vet HPV-ja e ka sidomos tek qafa e mitrës, por pikërisht kjo HPV
vendoset edhe në anus, vendoset edhe në nazofarings, pra nga metodat e ndryshme seksuale, kemi dhe vendosjen dhe përhapjen e HPV-s në vendet ndryshme. Do desha të theksoj që HPV-ja 6-11 është ajo HPV-ja famshme që janë kondilomat apo lythat genital, janë ato që trëmi pacientët që vrapojnë dhe thonë më kanë dalë sa lytha doktoresha dhe kam problem, dhe bëjnë fazën e alarmit. Mua nuk më shqetëson fare 6-11, mua më shqetësojnë ato që janë të padukshme. Sepse fatkeqësisht, HPV-t high risk, ato të cilat janë përgjese për patologjitë e qafës mitrës, apo patologjitë dhe tek meshkujt në penis, apo në anus, apo në nazofarings, janë ato të cilat janë high risk dhe nuk janë evidente. Kapen vetëm me analizën specifike të HPV-s me PCR që bëhet. Pra dhe lythat nuk ju shqetësojnë? Lythat na japin indicio që ne të thellojmë në diagnozë, por sure, nuk janë lythat specifike ata që normalisht japin patologjitë e qafës së mitrës. Po, zonjat nga 35 deri 65 vjeç, domethënë ata duhet bëjnë kontrole më të shpeshta apo ju rekomandoni tek, domethënë teorikisht 35-45 vjeç është koha që normalisht kemi incidencën e kancerit të qafës së mitrës. Por kemi pasur dhe goca më të reja me kancer të qafës së mitrës, kemi pasur dhe zonja më të mëdha me kancer të qafës së mitrës. Ka ndryshuar statistikat, Gerta. Domethënë kalimi viteve, Covidi, vaksinimi, rënja e imunitetit, SST që janë bërë goxha më masive, ndryshimi stilit të jetës, stresit e kaluara, dhe më thonë kam bërë që incidenca të jetë e rritur edhe në grup moshat të cilat ne nuk kemi përçmëri fare. Dhe kjo nuk na bën trima që të themi ik dhe hajde pas 5 vjetësh, por na bën më të kujdeshëm dhe themi hajde pas 2 vjetësh që të jemi të sigurt që nuk na shfaqet në një problem gjatë kësaj periude. Pra gjithkush ka individualitetin e vetë dhe kjo është arsyeja që ne përpara se të fillojmë gjithë procedurën e ekzaminimit, marrim historinë familjare, kanë apo s'kanë histori familjare për kancer qafe mitre apo kancer dhe të çdo pjese tjetër, sepse bëhet fjalë gjithmonë për genin onkogen që normalisht është qarkullues. Gjithashtu për numrin e partnerëve që kanë ndruar. Mund të jetë me një partner pacientja, por mund të ketë shumë partnere partneri pacientes. Që shu janë element të cilët duen koreluar të gjitha. Ndalim tani tek një pjesë shumë e rëndësishme, trajtimi që bëhet. Atëre, për trajtimin e HPV-s, e tham që normalisht vaksina është ajo që neve na mbron. Pra ka dalë vaksina Gardasil 9 që mbron nga 9 tipet HPV-s, nga këto tipet high risk të cilat neve na japin sigurinë që mos të bëjmë probleme më mbrapa. Dhe ne nënat e adoleshentëve duhet të shkojmë padjetër në qendrën për të bërë vaksinën e gocave, pa diskutim. Ndërkaq, rritja e imunitetit sigurisht bën që ky virus mos të gjej vend në organizmin e pacientit. Dhe si e rrisim neve imunitetin? Me multivitamina, me shëtitjen aer të pastër, me aktivitetin sportiv, me ushqyre me antioksidant, dhe normalisht antioksidant shumë të mirë janë shega, është avokado, thuhet marrja e folateve, e vitaminës B kompleks dhe e vitaminës D eliminon riskun, jo, ul riskun për të bërë kancer të qafës mitës dhe për të osfituar marrjen e HPV-s. Dhe sigurisht, përdorimi kondomit në jetën në çift, derisa të bindemi që normalisht nuk kemi probleme. Megjithatë, edhe kjo më duket pak me risk, doktoresh, sikundër ju thatë që tani pas ka dalë dhe që merret edhe nga lëkura dhe prekje me lëkura apo nëpërmjet përshtymës, kështu që. Nëse tani do ndalemi tek trajtimi që bëhet për kancerin e mitrës, nëse një zonjë ka kancerin e qafës së mitrës, çfarë trajtimi bëhet me kirurgji, me kimioterapi? Atëherë, momenti që me biopsi përcaktohet diagnoza kanceri qafës së mitrës, atëherë nuk lihet vetëm me nivel biopsi, por fillon një sër ekzaminimesh. Që tek pjesa e skanerit total body, rezonancës, analizave, markuese tumoral, gjithë bilancit biokimik për të parë gjendjen e përgjithshme, dhe ndërkaq në varësi të prekjeve që kemi dhe të stadifikimit që bëjmë ne të kancerit të qafës së mitrës, përcaktohet dhe metodologjia e ndjekjes. Në qoftë se është thjesht kancer i vendosur vetëm në qafën e mitrës dhe nuk kemi prekje të organeve të tjera, sigurisht me histerektomin, pra heqjen e mitrës bashkë me qafën e mitrës, pra komplet. Pra nëse nuk ka metastaza mund të hiqet mitra. Komplet mitra, por sigurisht që vendoset pastaj nga onkologët për pjesën e rezatimit dhe kimioterapisë në varësi të situatës. Sepse pasi neve bëjmë
heqen e komplet uterusit, bashkë me qafën e mitrës, sigurisht që ribëhen biopsit, bëhet imunohistokimia, shikohen situatat ku jemi, dhe vendoset bërja edhe e kimios dhe radios, por gjithmonë këtë e vendosin onkologët. Gjithashtu, në qoftë se ka probleme të prekjes së vezikës urinare, të kapjes së zorës trash, prekjes së vaginës, sigurisht është brakiterapia, pra përveç radioterapive në organet ku ka prekje. Çfarë është kjo herë parë që po e dëgjoj? Brakiterapia është radioterapi, por e futur nga poshtë nga vagina, që normalisht topikën e vet e ka drejt për drejt në qafën e mitrës. Pra, brakiterapi quhet. Pra, si që radioterapia që normalisht rezatimin, që rezatimin, pra, brakiterapia është specifike për vaginën dhe për qafën e mitrës. Kurse, radioterapia është me topikën në vendin ku normalisht në çdo pjesë të trupit kemi qelizat apo zonën e tumorit të cilën ne e frenojmë së rituri. Pra, momenti që kalojmë te pjesa te kanceri i qafës mitrës sa avancuar, nuk është më kompetenca e neve ginekologëve, është pjesa e onkoginekologëve, sepse normalisht shikojnë jo vetëm pjesën e interventeve që janë madhore, që mund të kemi nevojë për rezeksione të pjesës së zorëve, ndryrjet e vezika urinare, do të thonë janë shumë gjëra të cilat nuk na përkasin e ginekologëve, por drejtatimi në long term, sepse një sëmur me kancer të qafës mitrës, që normalisht ka qenë në stadet avancuara, nuk është më një sëmur që bën operacionin dhe kryen punë. Pra është një sëmur i cili ka nevojë të ndiqet në dinamik dhe këtë pjesë e bën me onkologët. A ka zhvillime të tjera në kurimin e kësaj sëmundje apo pak a shumë këto janë? Po për kancerin ndërta, do të thonë thjesht jemi te profilaksia, zhvillim quhet futja e vaksinës në skemën e vaksinimit të fëmijëve. Ky është zhvillimi. Dhe zhvillimi është pjesa që ti ke posibilitet të testosh HPV-n me PCR, e ke apo nuk e ke, dhe kjo të bën të kesh një tjetër qasje për follow-up-in pas pap testit. Pra vetëm një analizë gjaku. Do të thonë bëhet HPV-ja bëhet me analizë të sekrecioneve, merret nga qafa e mitrës. Jo, nuk është me analizë gjaku. Atëre, HPV-ja ka të njëjtën procedurë siç bëhet pap testi. Me një furçe futet në hapësirën brenda kanalit të qafës mitrës, vendoset në një solucion me likuid që normalisht janë elementet e duhur për të selektuar HPV-n dhe bëhet ekzaminimi PCR. Ndërkaq, ka dhe metodologji që mund të jepet vetë tamponi grave dhe është me vetë marje. Ta fusin sa më thellë në rrugët vaginale dhe normalisht bëjnë të njëjtën procedurë, vendosin tek likuidi që normalisht jepet. Pra, e reja është thjesht bërja e vaksinës së HPV-s. Debistimi dhe prezenca e saj pozitive neve na japin një kënd vështrim tjetër për follow-up-in. Pra asha e pjesa, sa herë do kontrollojmë pacientin me pap test, opa u kthejmë mbrapsht dhe nuk e bëjmë një herë 3 vjet, por HPV-ja prezente neve na indikon ta bëjmë më shpesh, sepse ne presim që kjo HPV-ja nëse është high risk, diku mund të na bëjë ndonjë problem, por jo domosdoshmërisht. Pra kjo është arsyeja, pra ne u kërkojmë pacienteve kontroll jo se domosdoshmërisht do na bëjnë kancer, por ka rrezikun më të lartë se një paciente që nuk e ka HPV-n për të na bërë kancer. Bukur. Faleminderit shumë për këshillat, doktoresha. Gjithmonë kënaqësi t'ju kemi në studio. Miqtë dashur, vazhdoni që ndroni me ne, do të flasim për obezitetin në pjesën e dytë. Në këtë pjesë të dytë do të ndalemi tek obeziteti. Është mjaft kërcënues, sidomos për moshat 5 deri në adoleshencë, pra tek fëmijët është shumë shqetësues, por neve do të ndalemi tek obeziteti në përgjithësi, tek çdo mosh. E ftuar në studio nutricionista Arlinda Garuci, mirë se na erdhe Arlinda. Kënaqësi t'ju kemi në studio. A është sëmundje thjesht mbi pesh? Patjetër që është sëmundje, sepse mbi pesh obeziteti nuk na evidentohen thjesht nga syri jon si i shef njerëzit, por kemi një indeks të masës tonë trupore, e cila është vlerësuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila na thotë që nëse ne ose kjo vlerë e masës tonë, e indeksit të masës trupore është mbi 25, fillon mbi pesha, mbi 30, pastaj kemi obezitetin i cili sigurisht ndahet në ato gradat e tij, pastaj grada parë, grada dytë deri te grada e katërt. A konsiderohet kjo një sëmundje kronike sepse zgjat në kohë për hir të vërtetës?
Tani, përsa ko quhet si inflamacioni i organizmit, pra do thot që ne kemi një mas diamore më të lartë se i duhet organizmit ton. Mm-hmm. Është një soj si kur ne shkojmë për të bërë një check-up për të kontroluar glicemin, apo trigliceridet, apo qoftë anemin. Dhe nëse vlerat janë normale, ne jemi, okej, ndihemi mirë. Nëse këto vlera na tregojnë që ne kemi një problem, ne nuk i themi vetes, po s'ka problem se unë mirë ndihem, ne që unë paska me hemoglobinën e ulët, apo diçka dhe nuk e marim seriozisht këtë gjën. Dhe njëton fokus duhet ta shohim dhe mbi peshën, e cila, për mendimin tim, është këmbana e parë e alarmit për obezitetin. Kështu që nëse ne vazhdojmë ta lëmë mbi peshën aty ku është pa e trajtuar, sigurisht që kjo mbi peshë do kalojë në obezitet dhe sigurisht që pastaj do bëhet, po themi, si një sëmundje kronike e cila me gjitha studimet e fundit është bërë, domethënë ka ndikuar shumë dhe në barrën e sëmundshmërisë, duke rritur sëmundjet që vijnë pikërisht nga mbi pesha dhe obeziteti, siç janë diabeti tipi 2, sëmundjet e zemrës, shumë patologjitë të tjera, pastaj probleme me veshkat, me artikulime, të skolioza, për nga pesha, pra ka një tashmë një gamë sëmundjesh që vijnë pikërisht nga mbi pesha dhe fokusi si nga mjekët, si nga nutricionistët, vije gjithmonë te keq ushqyerja dhe mos aktiviteti fizik. Pra, mbi pesha dëmtoka shumë organizmin, veçanërisht edhe organet që ju sapo i përmendët. Ne kemi një listë për ta komentuar bashkë të dëmeve që shkakton mbi pesha. Sëmundjet kardiovaskulare ju përmendët, mm-hmm. sëmundjet e kockave, artritet, osteoartriti, presioni i lartë i gjakut, diabeti, sëmundjet kancerogjene dhe vështirësitë në frymarrje. Ndalemi pak. Pa. Tani, sigurisht që kur ne kemi një peshë më të lartë, patjetër që të gjitha vlerat pastaj në organizmin ton fillojnë ndryshojnë. Qoftë trigliceridet, yndyrnat e larta që patjetër janë armik i sëmundjeve të zemrës, i infarkteve, shumë mjek specialist edhe në çvjet kanë bërë shpeshherë dhe thirrje pikërisht sepse është rritur mosha. Pra nëse sëmundjet kardiovaskulare apo sëmundjet e zemrës apo hipertensioni apo diabeti tipi 2 ishin sëmundje të moshës të tretë apo të katërt, sot fatkeqësisht mosha është ulur. Pra kemi të rinj, kemi fëmijët me diabetin e tipi 2, i cili nuk është gjenetik, i cili nuk është po themi nga lindja, por është pikërisht i përftuar nga keq ushqyerja. Kështu që kur ne gjithmonë cilësojmë një regjim ushqimor ku duhet ajo yndyra esenciale dhe të mbahen larg ushqimet e skuqura apo shumë konsumimi mishit kuq janë të gjithë problematika të cilat shtojnë numrin e sëmundjeve, do të thënë është gjithmonë në rritje pikërisht sëmundjet e zemrës dhe hipertensioni. Qartë. Alarmante është që ekspertët thonë që ka një lidhje shumë domethënëse mes obezitetit dhe sëmundjeve kërcënuese vdekjeprurse për jetën. Si e komentoni këtë? Kjo është patjetër që lidhet edhe me disa lloje të kancerit që jo vetëm mbi pesha obeziteti, po pikërisht edhe mënyra se si ne i ushqehemi dhe si i konsumojmë produktet. Nëse ne i përmbajemi një frekuencë të duhur në bazë, po themi, të një piramide, e cila vazhdon ajo piramida ditës mëzetare të dalë piramida në top e gjitha regjimeve ushqimore dhe gjitha dietave, bën që ne jo vetëm të kemi një masë trupore të mirë, një pesh, po themi, në norm, por mbi gjitha duke parandaluar edhe këto që përmendëm sëmundjet e zemrës apo diabetin tipi 2 dhe mbi të gjitha disa lloje kanceri, të cilat janë vërtetuar deri më sot, që vijnë pikërisht nga keq ushqyerja, nga tej konsumimi, sidomos i produkteve i mishit të kuq dhe në produkteve të tij, dhe nëse ne pikërisht pra arrim që të konsumojmë, po themi dy herë në javë mishin e kuq, një herë në javë derivatet e tij dhe pastaj pjesa më e madhe e ditës tonë e regjimit ushqimor është me proteina bimore, është me proteinat e bardha, pula, peshku, apo kemi një regjim të mbushur, po themi edhe me fruta perime të stinës, drithat e plota, pra e gjitha kjo bën që ne ti parandalojmë sa më shumë sëmundje të tilla të, po, sëmundje të tilla ku sigurisht edhe kanceri, disa lloje të kancerit janë lidhur me obezitetin. Arlinda, si ta kuptoj një prind që fëmija e tij është mbi peshë dhe nuk është obez, pra për të parandaluar vajtjen tek obeziteti? Si e kupton ai?
Atëherë, normalisht vitet e para e ka në dorë pediatri. Domethënë në çdo kontroll që i bëhet fëmijës, kuptohet nëse fëmia ka një rritje korrekte, domethënë qoftë në gjatësi, qoftë në dhe qoftë në peshë. Nëse tani edhe me syrin e shikojmë fëmijën kur po themi është i shëndetshëm. Është i shëndetshëm, po është i shëndetshëm deri në pikën kur ti për shembull duhet i blesh edhe rroba që janë shumë më të mdhaja se në moshën aktuale që ka fëmia. Pra, kjo nuk ka të bëjë ndoshta vetëm me konstitucionin e fëmijës, sepse edhe mund të jetë një fëmijë që për shkak edhe të gjenetikës të prindërve është më i gjatë, është më i shëndetshëm, por ka disa po themi evidentime që ti e kupton që ky fëmijë është në mbi peshë dhe pra, pastaj pediatri i drejton. Pediatri e drejton pastaj tek nutricionisti nëse e shef të arsyeshme pikërisht duke bërë edhe matjet, po themi për llogaritjet sipas moshës, gjinisë, aktivitetit fizik që ka fëmia, e kupton nëse ky fëmijë është në mbi peshë apo obezitet. Pastaj kur vjen tek nutricionisti ju bëni matje të tjera apo jo? Bëj matje të tjera për të parë dhe analizën trupore, që është masa dhjamore, muskulare, likide, dhe normalisht i krijohet një regjim ushqimor i quaj unë. Unë nuk i quaj dieta as për të rritur, jo më për fëmijë, por një regjim ushqimor ku sipas literaturave të nutricionit, pikërisht edhe për ushqyerjen e fëmijëve, janë të gjitha një skem, po themi, që fëmia filloi ato kulturën nutricionale në fakt, nuk do ishte keq, që në fazat e hershme, sepse e vërteta është që një fëmijë në mbi peshë do jetë një adult potencialisht në mbi peshë. Kështu që sa më herët ne t'i japim kulturën nutricionale, jo vetëm thjesht për çështjet estetike, sa bukur dukeni dhe këtë andaj, por pikërisht për të parandaluar të gjitha sëmundjet që ne i përmendëm, që vijnë nga mbi peshë dhe obeziteti, më thon fatkeqësisht që në faza dhe në moshat e hershme tashmë. Është një kategori fëmijësh që kanë një mbipesh të e kanë të prirje gjenetike. Është e vërtetë kjo? Çfarë sëmundje kanë këta që e kanë? Atëherë sigurisht gjenetika deri diku patjetër që ndikon. Se janë që të vegjël jo që kur lindin janë buçko edhe bëhen adoleshent super obez. Ose mund të lindin buçko dhe duke e rregulluar me aktivitetin pra fizik, po domethënë deri diku patjetër, sigurisht pastaj secili mund të ketë fazat e veta, që do thotë prandaj dhe quhen regjim ushqimor individuale, sepse secili nga ne, organizmi, metabolizmi, aktiviteti fizik që kemi, që fëmijë ndikon se sa shpejt ky fëmijë do e kapi peshën normale, po themi. Por në raste super të veçanta kur mund të kemi patologji të fshehura, problem hormonesh etj etj, atëherë pastaj atje sigurisht që ka një ndërhyrje më të madhe në ekip flas, sepse është edhe endokrinologu, është edhe nutricionisti, pra është një ndihmë më e madhe, më e gjerë. Si llogaritet ky konsumi kalorive që duhet marrim, pra sa kemi nevojë dhe sa arrim të djegim? Po. Tani edhe kalorit ndahen edhe sipas moshës patjetër, sipas gjinisë, sipas anamnezës që secili nga ne ka dhe mbi gjitha edhe për aktivitetin fizik. Ky tek fëmijët jemi mashkull, femër. Gjithmonë për obezitetin, ëh, gjithmonë për fëmijët që janë obez, për personat që janë. Domethënë, jemi tek 2000-2500 kalori për fëmijët, ndërsa për adultët kur jemi në mbi 2000 për fëmijët dhe sa? 2500 për femra dhe meshkuj. Qartë. Vajza dhe djem, po themi. Ndërsa për adultët pastaj jemi diku tek 1500-1800 kalori që ne duhet marrim për mos të qenë obez. Nëse dy fishim, tre fishimi kësaj shifre, sigur, sidomos kur ne nuk kemi as aktivitet fizik, pra jemi totalisht në jetë sedentare, qoftë nga puna, qoftë nga lëvizje që bëj, makina, ashensori, pra çdo gjë, çdo tre fishimi kësaj vlere, po themi, të kalorive, sigurisht do përkthehet në një masë qesive të yndyrës dhe në mbi pesh. Ju sa po përmendët për të evituar obezitetin, le të themi që është obez. Sa kalori duhet marri në ditë? Po, mbi 3000. Mbi 3000, 3500, 4000 kalori janë persona që vuajnë nga obeziteti. Edhe kjo është shifër e vogël. Kjo është shifër e madhe, nuk është se shumë e vogël. Po pra, nuk duhet i marri po, këto. Po, po. Sa kërcënohemi ne për të qenë obez nëse nuk ushtrojmë asnjë sport? Domethënë shohim vetëm ushqimin, por nuk bëjmë asnjë sport. Binomi perfekt, në fakt e kemi thënë gjithnjë që është ushqyerja korrekte, pra një dietë e balancuar, bashkë me aktivitetin fizik, sepse 70% e gjithë punës që ne bëjmë për të mbajtur peshën në formë dhe për të parandaluar sëmundjet që vijnë nga mbi pesha,
është një regjimi ushqimor patjetër dhe unë ri theksoj gjithnjë që të mbash peshën në formë nuk do thotë të kalosh gjithë ditën me ujë me selino apo me një supë, pra duhet patjetër që kjo peshë ne kemi të jetë e përputhur në çdo vlera ushqyese që ne duhet marrim nga gjitha lëndët nga produktet ushqimore dhe patjetër të bëhet me aktivitet, më thon të kombinohet me aktivitetin fizik, sepse dieta arsa është kryesorja, dieta nuk ka sy, që do thot të të shkoj në vendet ku ti normalisht organizmi jot bën atë akumulimin e yndyrës apo nuk të krijon muskuj, kështu që apo modelim apo tonifikim të trupit. Kështu që të dyja bashk bëjnë që ti të jesh po themi në tërësi të ndihesh mirë. Po obeziteti me shkaktar faktorin psikologjik, si trajtohen këto raste, sepse ekziston? Po, pa tjetër që ekziston, dhe më thënë, këtu hym tek skuadra, pa tjetër që kur është një rast shumë i vështirë dhe i rëndësishëm, i cili bazohet vetëm në, pra, gjendja psikofizike mendore, na çon ne që të bëjmë zgjedhjet e gabuara në ushqyerje, nga një herë në nën ushqyerje, nga një herë ha më shumë se ç'duhet pikërisht nga stresi dhe nga këto, duhet patjetër dhe psikologu. Domethënë unë këtë këshilloj që psikologu dhe nutricionisti bëjnë që pastaj të japin një ndihmës më të madhe dhe më të duhur pacientet në fjalë. Endokrinologu nuk hyn në këtë rast? Endokrinologu merret më shumë me pjesën hormonale, diabeti, domethënë po nëse flasim që po themi nga një hiperstres, një ngarkesë. Njerëzit që hanë nga stresi. Fiks, njerëzit që hanë nga stresi ose njerëzit që nuk hanë nga stresi dhe kalojnë në nën ushqyerje, të cilat pastaj mund bëhen edhe shumë problematike duke kaluar në anoreksi, në bulimi etj etj. Ktu patjetër që ka nevojë edhe për psikologun. Qartë. Vakti i mëngjesit, a duhet të jetë kalorifik, pra me shumë kalori? Vakti mëngjesit është vakti rëndësishëm, tani ne nuk jemi në kulturën e gjermanëve, po themi që hanë shumë, për mua është shumë ai mëngjes, por nuk jam as me idenë që të mos ham fare. Kështu që në një masë normale, rreth 400 kalori, po themi, duhet ketë të kalorazhit ton ditor, sepse edhe kaloritë ditore duhet i ndajmë, sa të marrim në mëngjes, sa të marrim në drekë, sa të marrim në darkë. Kështu që 350-400 kalori duhet i ketë vakti mëngjesit, i cili e mira është që të ketë bylmetin, kosin, qumshtin, për shkak edhe të kalciumit që ne marrim, dritharët e plota, dritha integrale, ja, futat pak, e freskët. Dieta e balancuar. Këshilla më konkrete, çfarë duhet bëjmë eksaktësisht për ta balancuar këtë dietë me frutat, me perimet, me fibrat e tjera? Atëherë, ne duhet kemi parasysh pjatën e shëndetshme. Pjata e shëndetshme ndahet gjysma pothuajse e pjatës është karbohidrate. Pra janë deri 40-55% të kalorazhit tonditor është karbohidrate. Prandaj dhe dietat teorikisht me eliminime, që janë dietat që heqin karbohidratet, funksionojnë sepse është normale që ti po preve gjysën e pjatës, patjetër që të dobësohesh. Por nuk është e mirë. Absolutisht nuk është e mirë. Pjesa tjetër pastaj janë proteina, 10-12% dhe 30-35% janë yndyrnat, fibrat, vitaminat, pastaj që marrim edhe nga frutat dhe perimet. Sa fruta dhe perime duhet të ketë një ditë jona? Atëherë një ditë jona duhet të ketë diku tek 400-500 gram fruta dhe perime në ditë. Pikërisht këtu do të ndalesha pak tek dieta e balancuar. Cila është dieta e balancuar që duhet marrë një person mbi peshë dhe një obez? Atëherë, dieta e balancuar duhet llogaritur një herë, pra në çfarë kalorazhi është ky person mbi peshë apo obez. Dhe nga kjo nisemi për të bërë një zbritje graduale. Pra nëse un kam një person mbi peshë apo obez që merr 3000 kalori, nëse un i bëj një dietë sot me 1200 kalori, sigurisht ai do dobësohet, por është një dobësim super drastik, një person që do ta kuptojë që është në dietë, pra sepse do jetë një ndryshim radikal. Prandaj e mira është që si fillim një herë kalorazhet duhet zbritur gradualisht. E para, e dyta, ky person ka nevojë jo vetëm thjesht të dobësohet, por ka nevojë të edukohet, pra me një stil totalisht ndryshe nga ai që ka ngërën përpara. Çfarë kupton edukimi? Edukimi fillon këtu, sepse mund të jenë persona që kanë konsumuar një vakt apo dy vakte në ditë, ndërkohë që ideali është ne të konsumojmë 5 vakte në ditë, tre kryesore, dy ndërmjetme. Pra dieta e balancuar fillon nga këtu.
vaktet, mëngjesi, snack, që është zemra, po themi, dreka, snack prapi pas ditës dhe darka. Në këtë mënyrë, edhe metabolizmi punon më mirë. Dhe më thënë, ne ham, djegim dhe në fund konkluzioni ky është në fakt, që ne të marim ato ushime, na plotësojmë vlerat ushqyese të organizmit, ti djegim që mos kemi yndyre qësive më shumë. Arlinda, faleminderit për prezencën në studio dhe për këshillat e dashur. Miq, do të ndalemi te klinika Lavender, do të bëjmë një vizitë atje. Qëndroni me ne. Në këtë pjesë të tretë të emisionit tonë do të flasim për rënjen e flokëve dhe trajtimin e tyre, pra të gjithë procedurën që ndiqet 360 gradë për trajtimin e rënjes së flokëve. Kemi ardhur në vendin e dur, në klinikën estetike Lavender, e cila është e vetmja në Shqipëri që ofron trajtimin për rënjen e flokëve me qeliza staminale. Çfarë është kjo? Do ta mësojmë në bisedën tonë. Shkojmë të takojmë një ndër mjeket e kësaj klinike, doktoresh Stefi Ibrahimi, për të na treguar më shumë për gjitha procedurat që ndiqen për rënjen e flokëve së pari. Ecim. Përshëndetje doktoresha, mirë se të gjetëm. Përshëndetje, mirë se erdhe. Mund të na tregosh pak për këtë rënje në flokëve, procedura që ndiqet në klinikën Lavender? Atëherë në Lavender Clinic janë të shpeshta kërkesat nga pacientët për problematikën e rënjes së flokut. Problematika e rënjes së flokut është shumë e gjerë, pra nuk është thjesht se më bien flokët dhe kam një problem, apo nuk është aq e lehtë sa pacienti e bën dhe e mendon që të jetë. Rënja e flokut në klinikën Lavender trajtohet 360 gradë. Që do të pra, që do të thot, në momentin e parë që vjen pacienti për të bërë vizitën të ne dhe shqecimi ti është që këtë kohë kam rënje flokësh ose kam disa muaj që më bien flokët, ne e para gjë që bëjmë si duhet është anamneza e pacientit, pra pyetësori i detajuar. Për të arritur të kuptojmë se nga çfarë vjen kjo rënja e flokëve, kërkimi i analizave të gjakut, ekzaminimeve laboratorike që bëhen po në Lavender, pra çdo gjë bëhet këtu, nuk ka nevojë që pacienti të shpenzoj kohë duke shkuar në një laborator tjetër për t'i bërë. Ne kemi laboratorin që i operojmë i bëjmë këtu. Dhe më pas, pasi presim përgjigjen e analizave, hapi i radhës është bërja e analizimit të flokut, të skalpit dhe të folikujve të flokëve me aparaturën që unë kam në të djathtën time, që quhet Hair Matrix. Trikoskopia në gjuhën mjekësore, por si që shikoni, nuk është një trikoskopi thjesht si që ne jemi mësuar të shohim dhe apo të punonim vite më përpara. Kjo bën analizimin e detajuar të skalpit të kokës, të problematikës që mund të ketë skalpi kokës, dhe arrin të analizoj folikulin e flokut, pra që në rënjë, si del. Dhe aparatura është aq inteligjente sa nuk ka nevojë ta vendos unë diagnozën, e vendos vetë, është gati-gati si inteligjenca artificiale, pra na i ka thjeshtësuar shumë punën. Dhe në bazë të kësaj, të përgjigjes trikoskopisë që ne bëjmë me aparaturën Hair Matrix, vendosim se si do të jetë ndjekja dhe se si do të jetë zgjidhja. Në rastet kur pacientët kanë një rënje të theksuar dhe të generalizuar, që ka dhe meshkuj dhe femra, pra jo vetëm meshkujt mund të kenë humbje të flokut, kanë dhe femrat, terapia është si terapi orale, ashtu edhe terapi me të gjitha procedurat e tjera që ne bëjmë, që ne të dyja do t'i flasim pak më vonë bashkë. Po kjo aparatur analizon rënjën e flokut, pra shikon nëse është në gjendje trupi ta mbaj këtë rënjë të re floku që do mbillet, si është situata? Situata është që kjo aparatura është pjesë, aparatura e gjitha bën, është edhe skaneri për nishanet, ashtu si që ne kemi shpjeguar dhe më përpara. Kjo vendoset tek skalpi i kokës. Dhe si që shikoni, ka disa detektor brënda, të cilët më tregojnë në monitor se çfarë problemi ka. Dhe aty unë kuptoj si është rënja, do më thënë ta flasë në gjuhë shqip më të theksu, më të thjesht,
pullat që janë të hapura, si është folikuli, është i dobët, nga se më shkaktohet kjo rënja, rënja është vetëm në një zonë, por rënja është e generalizuar. Pra, kjo ju ndihmon për diagnozën më të saktë. Për diagnozën më të saktë dhe për të bërë diagnozë diferenciale. Se shpesh herë kam pacientë të cilët më vinë në klinikë dhe më thonë që kam qenë diku tjetër, më ka dhënë disa vitamina për flokët, më ka dhënë dhe nuk kam bërë gjë tjetër, por nuk po shoh akoma rezultat. Pra, ajo që lavender bëhet është që ne bëjmë diagnozën diferenciale për të kuptuar se çfarë është kjo rënje e flokëve, është rënje sezonale, është një alopeci e generalizuar që është sëmundje autoimune, është hormonale, të gjitha gjërat që ne na duhen. Pra ju përjashtoni rastet. Po, për t'i ofruar shërbimin dhe trajtimin e duhur pacientit që t'i gjej një zgjidhje ideale. Dhe faktikisht, gjëja që na ndihmon që ne jemi një ekip, pra këtë gjë nuk e bëj vetëm unë. E bëj unë që jam në shumicën e kohës këtu dhe e delegoj pacientin për çfarë është. Kemi doktoreshën tonë dermatologe, e cila merret me rastet më specifike dhe më ato që i kalojnë kompetencat e mia, dhe kemi dhe ekipin turk të cilët janë të specializuar vetëm për të bërë transplantin e flokëve, të cilët e vendosin vetë dhe gjithmonë konsultat bëhen konsult multispecialistike, pra jemi disa njerëz që e vendosim. Kjo na bën që mundësia që ne të gabojmë shumë e ulët. Pra kjo është procedura, juve diagnostikoni, më pas e kaloni në departamentin e durë, nëse është për dermatolog, apo është për transplantin me mjekët turk. Pa. Bukur, për çfarë shërben pajisja Total Hair Analysis? Total Hair Analysis, si shtë thash, është pajisja që kemi, shërben për të gjitha gjërat që folja, dhe një ndër gjërat kryesore që ne kemi së fundmi përse na ka hyrë në punë kjo pajisje, është për të vendosur në pacientët që bëjnë transplantin e flokëve dhe për të kuptuar nëse duhet ta bëj këtë transplant flokësh apo nuk duhet ta bëj. Sepse Total Hair Analysis na tregon sa i fortë është folikuli, sa e fortë është pjesa dhuruese, sa e përballon zona dhuruese që është zona nga pas për të marrë folikuj dhe për t'i implantuar në pjesën ku ka mungesa. Dhe na tregon sa grafte ka, sa rënj ka një folikul, se një folikul mund të ketë një rënj, mund të ketë dy rënj, mund të ketë tre rënj. Doktoresh, ç'është ky trajtimi i rënjes së flokëve me qeliza staminale? Mund na shpjegosh pak? Po, atëherë trajtimi i flokëve me qeliza staminale është një ndër teknologjitë më të fundit që ka lavenderi dhe besoj jemi e vetmja klinikë në Shqipëri që e kemi. Ka disa pacientë të cilët nuk janë kandidat për t'i bërë tani transplantin e flokëve, se zakonisht tek ne drejtohen që kanë bërë xhiron në të gjithë vendet e tjera dhe drejtohen për të gjetur zgjidhjen përfundimtare. Trajtimi me qeliza staminale është një proces shumë biologjik. Është një aparatur e cila e bën vetëm këtë punë, pra merret pjesë pas veshit, aty ku janë qelizat staminale, dhe përpunohet në aparatur. Dhe më pas fillon procesi i aplikimit në formën e mezoterapisë në të gjithë kokën. Rezultatet e kësaj janë rezultate afatgjata, pra dhe fillon ti shikon rezultatet gradualisht. Ajsa kemi pas pacient skeptik që thonë nuk kanë durim për këtë dhe thonë s'kam rezultat akoma, çfarë duhet të bëj. Zakonisht me qeliza staminale ne kemi trajtuar pacientet femra, të cilat kanë një alopeci androgjenike, pra ajo rënje e flokëve që është tipike e meshkujve. Dhe për hir të vërtetës i ka ndihmuar shumë, pra është një zgjidhje definitive deri në një moment të dytë, sepse hormonet në trupin tonë janë në proces ndryshimi. Do me thëmë për femrat që kanë këtë alopecin androgjenike, kështu quhet, është metoda më e durë dhe më efektivja kjo me qeliza staminale dhe është me një rezultat 100%. Thjesht por zgjat në kohë apo jo? Zgjat në kohë dhe thjesht pacienti duhet të ketë durim. Patjetër që pacientet që e mbarojnë procesin dhe i shikojnë flokët që dalin, se normalisht dalja e flokut është një proces i ngadalt, nuk është një proces i shpejtë. Dhe duhet të kesh durim për të
pritur për të parë rezultatet, pasi isha për rezultatet, këto rezultat fillojnë e mirë mbaj dhe me mesoterapit, me vitamina, me përzierje që bëjmë ne, me plazmën e gjakut, që për të gjitha ka aparaturat të caktuara për të bërë këto. Pra, gjëja manuale që bëjmë ne me dorë është thjesht aplikimi, se çdo gjë tjetër e bëjnë aparaturat. Pra ne zgjedhim ingredientët, i fusim në aparatur, bëhen gati dhe ne thjesht i aplikojmë. Kjo është e gjitha. Para shumë mrekulli me rënien e flokëve bëhet këtu. Absolutisht po. Mirë, Stefi, falenderoj nga zemra për shpjegimet. Neve do të vijojmë, do të takojmë mjekët turk të klinikës suaj. Faleminderit. Përshëndetje, Dr. Aiden, Dr. Charen, mirë se ju gjetëm. Pyetja direkte që na lind është, ku konsiston ky transplant i flokëve dhe çfarë duhet kemi parasysh pacientët kur e kryejnë atë? Nisim me ju. Şimdi sa çekimi donor bölgesi diye tarif ettiğimiz ense bölgesinden. Mbjellje e flokëve është marrja 1:1 e folikulave të flokëve me ndihmën e mikromotorëve të veçantë nga zona e pasqafës, që ne e quajmë zona dhuruese. Mund të themi procedura implantimit të flokëve në zonë ku ka rrëllim ose rrëjnë totale të flokëve me anë të teknikës Safir ose DHI. Sigurisht, për ne dhe për pacientët tan, ka gjëra që duhet i kemi parasysh, si përdorimi i duanit, alkoolit dhe i kafes në mënyrë të përditshme. Një javë para procedurës mbjelljes duhet të ndalohet totalisht ose të ulet në doza minimale. E dyta, pacientët që përdorin medikamente me rrezik të lartë për ollimin e gjakut ose ilaçe për sëmundje të tjera, duhet të konsultohemi me mjekun e pacientit. E treta, dhe kjo me rëndësi, para fillimit të operimit, pacienti duhet të ketë rroba me kopsa ose të hapura, që pas procedurës të jetë më komfort, sepse gjatë procedurës son përdorim anestezi lokale ose të përgjithshme. Dhe nga që procedura mund të zgjasë rreth 6 deri në 8 orë, do të mundohemi që pacienti të jetë sa më komfort. Dhe fundit, personat që përdorin gel flokësh ose sprite, ju sugjerojmë që të mos e përdorin ditën e procedurës që operacioni të shkojë sa më lehtë. Surgjin tamamlaması gerekir. Doktor, çfarë metodash përdorni për mbjelljen e flokëve? Şimdi biz klinimizde 4 tane farklı saç ekim tekniği kullanıyoruz. DHA tekniğinde Aydın hocam olabilir. Tani ne përdorim 4 mënyra të ndryshme. Dhe unë duhet i përmend nga pak. E para, safir fue. E dyta, DHI. E treta, mbjellje organike e flokve. Kurse e katërta, është mënyra hibride e mbjelljes e flokve. Duhet të theksoj që këto dy të fundit që përmenda, në Shqipëri, Tiran, bëhen vetëm në klinikën tonë, Lavender. Ti shpjegoj edhe pak këto teknikat. Fue safiri është marrje e flokve nga zona e dhuruar dhe mbjellje e tyre duke hapur kanale me anë të një stilolapsi të veçantë që ka maj nga metali safirit. Arsye e përdorimit të metalit të safirit është që të mos lëmë shenjë në mbjellje dhe të kemi një proces të lehtë. Njëkohësisht fitojmë dhe një densi sa më maksimale. Teknikën DHI do e shpjegoj Dr. Aiden. DHA tekniğini Aydın hocam açıklasın. Üçüncü tekniğimiz organik saç ekimi. Kurse mbjellje organike e flokëve është një mënyrë që vetëm ne në klinikën Lavender e kryejmë. Në këtë proces bëhet marrja e qelizave paraardhëse nga zona pas veshëve. Duke i futur në një aparatur specifike që të fitojmë qelizat staminale. Është një procedurë shtimi të qelizave në ambiente laboratorike. Pastaj në zonën me flokë të rrallë ose pa flokë ku do të bëhet mbjellja. Bëhet injektimi i qelizave staminale në fillim. Pastaj vazhdohet me mbjellje normale. Kjo është një mënyrë e rëndësishme që ndihmon mbajtjen e flokëve, ushqen folikulat dhe ndihmon të rriten sa më shpejt. Sa i përket mënyrës hibride, është kombinimi i teknikës së safirit dhe asaj të DHI-s që të përfitojmë marrje dhe mbjellje maksimale të folikulave. Marrja është po e njëjta me anë të mikromotorëve. Shkurt, është mbjellja me kombinim në zonat të caktuara me mënyrat e caktuara. Kurse sa i përket mënyrës së DHI, do të vazhdoj Dr. Aiden për më shumë detaje. Shumë bukur, Dr. Aiden, na shpjegoni pak për teknikën DHI. DHA saç ekimi tekniği benim uzmanlık alanım biraz bahsetmek isterim. Teknika DHI e mbjelljes së flokëve është fusha ku unë jam specializuar. Kuptimi i saj është direct hair implantation, do më thënë mbjellje direkte e flokëve. Kuptimi tjetër është mbjellje e flokëve pa ruajtje, është një teknikë shumë shpresëdhënëse për njerëzit me flokë të rralluar, që të fitojmë dëndësi, naturalitet dhe pamje maksimale. Pacientëve femra ne, në përgjithësi u sugjerojmë teknikën DHI. Doktor, kam dëgjuar që ju bëni dhe transplantin e mjekrës dhe vetullave, si dhe konturimin e tyre. Na tregoni pak më shumë. Evet, kaş ekim ve sakal ekim de yapıyoruz. Po bëjmë mbjellje vetullash dhe mjekre,
Më lejoni t'ju përmend pak për këto. Mbjellja e mjekrës në përgjithësi bëhet duke marrë flokë nga zona e pasqafës, që ne e quajmë zonë dhuruese, duke i implantuar në zonat ku ka rallim mjekre. Me këtë mënyrë synojmë që të mos prishim naturalitetin e mjekrës dhe ta dendësojmë atë më shumë. Nërsa mbjellja vetullave bëhet kur kemi rallim të vetullave, ose duam të ndryshojmë ato. Për vetulla më të trasha dhe fëtyrë më të formuar, është një zgjidhje ideale. Me mbjelljen e mjekrës ose vetullave, njeriu i përmirësohet pamja e fëtyrës, gjithashtu edhe vetbesimi. Transplanti organik i flokëve është një metodë që bëhet vetëm këtu në Lavender Clinic. A mund na tregoni pak më shumë për këtë metodë? Organik saçekimin as në shkëlqim të shkrihebiliriz. Le të shpjegojmë pak edhe një rëndësinë e kësaj mënyre. Marrja e qelizave staminale nga zona dhuruese, qeliza që mundsojnë rritjen, ushqimin dhe densimin e folikulave të flokëve. Këto qeliza ne i marrim dhe shpeshtojmë me pajisje të veçanta në kushte laboratorike. Ne bëjmë injektimin e këtyre qelizave në vende kur folikulat janë të dëmtuara ose të dobta. Pas injektimit të qelizave, ne bëjmë mbjelljen e flokëve si për shembull kombinimi i teknikës së safirit me DI, domethënë hibriden. Mund të bëjmë vetëm mbjellje organike me DI ose ndërthurje mbjellje organike me anë të safir. Këtë teknikë në Shqipëri e bëjmë vetëm ne te klinika Lavender. Bu teknikë Lavender Clinic olarak anlattıkta sadece biz yapıyoruz. Doktor, çfarë duhet kemi parasysh kur bëhet vizimi i flokëve? Aslında şimdi saç çizgisi belirlerken bizim Për ne, kur caktojmë vizimin, kemi ca rregulla në mbjelljen e flokëve. Kemi një raport të artë për formën e fytyrës. Kjo caktohet me linjën që mund të jetë e përshtatshme edhe me formën e muskujve të fytyrës. Yüz kaslarına uygun, yüz anatomisine uygun olarak. Çdo njeri ka një formë të veçantë vizimi, dhe nuk është e thënë që çdo pacient të ketë vizim 100% simetrik. Këto janë informacione të rëndësishme që një pacient duhet i di. Por ne gjithashtu kërkesa e pacientit ka rëndësi. Por më shumë, fokusohemi te raporti i artë dhe shtrirja e muskujve të fytyrës. Saç çizgisin oluşturan en önemli etmenlerden biridir. Jemi duke hyrë në stinën e verës, a kryhet transplanti i flokëve gjatë kësaj stine? Şimdi yaz aylarında da saç ekimi yapılır. Edhe gjatë muajve të verës bëhet mbjellja e flokëve. E di që ka keq informim për këtë pjesë, por mbjellja bëhet në të katër tastinat. Por gjatë verës duhet që të kemi kujdes ca pika të rëndësishme që do i përmend. Gjatë verës pas operimit, nuk duhet të ekspozohemi direkt me rrezet e diellit. E dyta, kripa dhe klori, sepse mund të dëmtojmë folikulat. Por pas 20 ditësh nga operimi, mund të vijojmë me jetën ditore normalisht, pa pasur asnjë problem. Shkurtimisht, muajve të verës mund të bëhet mbjellja dhe të arrijmë rezultate maksimale. Dhe së fundi, doktor, pse pacientët duhet zgjedhin klinikën Lavender? Şimdi Lavender Clinic'i tercih etmemizin belli başlı sebeplerini ben size sayayım. Kam shumë se një arsye pse duhet të zgjedhim klinikën Lavender. Si fillim kemi dy doktor specialist të fushës Safir Fue dhe DI. Fakti që kemi një doktor anestezie, kemi dy infermiere specialiste në këtë fushë. Gjithashtu, pasja e një koordinatore që interesohet shumë afër me pacientin për çdo proces, para dhe pas ndryrjes. Dhe fakti që kemi përkthyes që din gjuhën, ndihmon me pacientët e ardhur nga jashtë dhe na jep avantazh kombinimin dhe konsultimin direkt me ne. Këto janë ato që e bëjnë klinikën Lavender të veçantë. E dyta, ndryrjet kryhen në kushte sallash operimi, që janë gjithmonë sterile, pastërtim maksimale. Ne tregojmë kujdes dhe ndjeshmëri maksimale për pacientët tanë. Her hastaya maksimum grip, maksimum özen, maksimum. E treta, ne nuk i themi gjithkujt që jeni përshtatshëm për mbjellje. Për këtë ne bëjmë kontroll me pajisje trikoskopie, duke marrë pamje të folikulave dhe duke i dhënë pacientëve informacione eksakte. E katërta, ne synojmë që të kemi marrje maksimale të grafteve dhe që pacientët jenë të kënaqur maksimalisht. E pesta, ne i trajtojmë folikulat sikur të ishin organe, duke ruajtur në lëngje dhe oksigjen që përdoren për transplant organesh. Këto ishin arsyet e rëndësishme se pse duhet të zgjedhim klinikën Lavender. Lavender Clinic tercih etmek için en önemli sebeplerden biri budur. Ju falenderoj nga zemra për gjitha shpjegimet tuaja. Të dashur miqë, unë do t'ju sugjeroja të hynit në faqen e Instagramit të Lavender Clinic, ka një super ofertë pikërisht për rënien dhe për transplantin e flokëve. Dhe këtu do ta mbyllim Hipokratin për këtë çështje. Ju falenderoj që na ndoqët, bashkë mirupafshim të sunën që vjen.